Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë. 4 shkurti është dita ndërkombëtare e kancerit. Në këtë emision do të flasim kryekëput për parandalimin më shumë të kësaj sëmundje, për metodat, për të gjitha ato metoda ekzaminuese të cilët duhet të bëhen paraprakisht që të mos vi deri në këtë patologji, po megjithatë edhe për trajtimin edhe për mesazhet sensibilizuese në këtë drejtim. Ne në fakt kemi fatin dhe privilegjin që jo vetëm në qytetin ton të kemi mjeken onkologe, e cila me përkushtimin dhe profesionalizmin e saj që ka dhënë një kontribut të madh për qytetarët e Tetovës dhe jo vetëm, përmes punës së saj në trajtimin e këtyre pacientëve dhe njëkohësisht parandalimin e kancerit. Ka sjellë shpresë, vetdije dhe mbështetje te po këta pacient. Kontributi i saj është një vlerë e madhe edhe për emisionin ton, sepse gjatë gjithë kohës kur na është dashur informacione në lidhje me këtë sëmundje, me profesionalizmin e saj gjithmonë ka qenë aty. Nder dhe kënaqësi që sërish sot në këtë për ta manifestuar kushtimisht këtë ditë ndërkombëtare të kancerit, për të vetëdijsuar qytetarët, kemi nderin dhe kënaqësinë që në studion ton të kemi onkologen Vjollca Skenderi Neziri. Përshëndetje doktoresh dhe faleminderit shumë që gjithmonë jeni këtu për ne dhe për pacientët. Unë të falenderoj shumë për ftesën. Gjithashtu të falenderoj për këto fjalë tani që i bëre në hyrjet e emisionit. Misioni im si mjek është t'ju ndihmoj pacientëve që janë të prekur me kancer në trajtimin e tyre. Dhe kjo sëmundje ka një natyrë të tillë që nuk është vetëm trajtimi mjekësor i sëmundjes, është edhe aspekti psikologjik i mbështetjes së pacientit. Prandaj në një farë mënyrë vetë natyra e profesionit e ka bërë që me pacientët të kemi një lidhje më tepër të familiarizuar, ta quaj kështu. Doktoresh, përpara se të fillojmë të flasim për këtë patologji, çfarë ju motivoi që të merreni me këtë drejtim, që të specializoni në këtë drejtim dhe sigurisht të jeni kaq të suksesshëm në profesionin tuaj? Fillimet e mia në onkologji më tepër mund të them se ishin të rastësishme, sepse në kohën kur unë kam filluar të specializoj ishte viti 2009 dhe në atë kohë onkologjia nuk ishte ndonjë deg shumë atraktive e mjekësisë, nuk ishin edhe numrat e karcinomave aq të larta, sikur vijuan pastaj në vitet pastaj. Mirë po, në atë kohë, kur unë isha e punësuar në Spitalin Klinik të Tetovës, në repartin e ginekologjisë, sepse në atë kohë e dasha shumë ginekologji, dhe më duheshe të zgjedh specializim dhe mbaj mend si sot drejtori atëhershëm ishte doktor Atilla Rexhepi, dhe më tha Vjollca, e ke onkologjin ta marrish si specializim, është deg e re e mjekësisë, mirë po, unë besoj se ti në këtë deg do ta gjejsh veten. Edhe unë atëherë si mjeke e re që isha, në një farë mënyre, sikur fitova besim në fjalët e doktor Atillës, po edhe thash, okej, hajde do ta provoj. Tha, e di se do ta bësh, do t'jesh e para, do e fillojsh, do e themelojsh onkologjin, dhe me këtë vullnet filloj specializimin dhe pastaj vijoj. Dhe dita ditës e shoh se ka qenë në zgjedhje e duhur, ka qenë vërtet sfiduese gjithë rruga, sepse është vërtet vështirë të fillosh diçka prej fillimi, kur nuk ekzistonte as si repart, as si asgjë në spital, dhe fillova nga e para. Por tani kemi arritur të bëjmë ashtu një staf të mrekullueshëm, ku i trajtojmë pacientët tonë, gjithashtu edhe marrëdhënie ndërnjerëzore, mes njëri tjetrit i kemi në nivel shumë të mirë, prandaj tani mendoj se ka qenë zgjedhje e duhur. Dhe ajo që është më e veçanta, përveç trajtimit adekuat, ke dhënë një mbështetje shumë të madhe tek këta pacientë, po njëkohësisht edhe në vetdijen qytetare. Unë mbaj mend që të gjithë pacientët që kanë kaluar nëpër duart e tua i mban mend me emër dhe mbiemër. Po, është e vërtet. Unë të gjithë pacientët e mi që kanë qenë te unë, i di të gjithë. Të gjithë i di bile edhe me mosh sa kanë qenë edhe si janë trajtu, kështu që thash familiarizohet njeriu me ato. Edhe përkushtimi juaj e ka bërë të veten. Megjithatë, në thelb, çfarë paraqet kanceri në përgjithësi dhe a është trajtimi i tij multidisiplinar, le të themi? Po, kanceri si sëmundje është sëmundje komplekse. Gjeneza fillon qysh në nivelin molekular.
në nivel qelizor fillojnë ndryshimet të bëhen, ndërsa faktorët në disa herë kemi tregu se janë të ndryshëm që ndikojnë në prishjen e atij balansi qelizor, për shembull, dhe në paraqitjen e shumimit të pakontrolluar të qelizave të dëmtuara kushtimisht, ta them. Dhe si pasojë e këtij shumimi të pakontrolluar paraqiten tumoret ose kanceret në organe të ndryshme. Dhe pastaj ato normal, sipas mekanizmit të zhvillimit të tyre, fillojnë të përhapen nëpër trup. Prandaj edhe qasja ndaj trajtimit të kancerit me dojemos është multidisiplinar, sepse ka bashkëpunim në mes fushave më të ngushta të ndërveprimit, duke përfshirë këtu kirurgjin, patologjin, gjithashtu radiologjin. Të gjitha këto gërshetojnë njëra me tjetrën dhe gjithmonë ne i mbajmë edhe ato takimet e quajtura si tumor board, me qëllim që t'i diskutojmë pacientët dhe t'a gjejmë mënyrën më të mirë të trajtimit të tyre, sepse në kohën e sotme trajtimi për secilin pacient është i personalizuar, do të thënë është në vete, sepse sëmundja e secilit pacienti ka karakteristikat e veta dhe asnjëherë nuk mund të themi se është një model dhe sipas këtij do trajtohen të gjithë pacientët. Secili njeri është individ në vetë, ashtu edhe sëmundja trajtohet si e tillë. Dhe ne mundohemi me ato mundësi që i kemi këtu në vendin ton, tua mundësojmë qasjen më të mirë pacientëve tonë dhe kjo është edhe synimi i neve mjekëve që merremi me këtë patologji që një ditë në vendin ton trajtimi i kancerit të bëhet ashtu si bëhet në vendet më të zhvilluara, në qendrat më të zhvilluara të kancerit në botë. Ky është synimi. Tani sa do arrijmë atë ta realizojmë janë çështje të ndryshme. Po, mbaren edhe nga rrethana tjera. Por megjithatë, çfarë bën doktoresh një pacient që të jetë, le të themi, të ketë më shumë gjasa që të smuhet nga kanceri se sa një tjetër? Pra cilët faktorë mund të ndikojnë që dikush të jetë, domethënë të jetë kandidat për kancer dhe dikush tjetër, mbase ta ketë imunitetin më të fortë dhe mos smuhet nga kjo smundje? Me që sot flasim në përgjithësi për të gjitha llojet e kancereve, statistikat, shkenca thotë se pacientët të cilët kanë anamnezë familjare pozitive, domethënë kanë gjen për një lloj të caktuar të kancerit, janë më të prirur që të sëmuren nga kjo sëmundje, por jo gjithmonë. Domethënë njeriu mund ta bartë gjenin që ka qenë me kancer në familjen e vet, mirë po mund të mos sëmuret nga kanceri, fal mënyrës së jetesës, fal imunitetit për shembull, fal stilit të jetesës, am kuptoni, dhe mund mos i paraqitet kanceri. Nga ana tjetër, mundet të mos ketë anamnezë familjare pozitive, domethënë të mos ketë kancer në familje, mos e bartë gjenin, por sërish të sëmuret nga kanceri dhe këtu shumë ndikojnë faktorët e jashtëm, pastaj ato vetit e njeriut, si që është duhanpirja, si që është alkooli, si që është obeziteti, si që është stili i jetesës pak të them më ndryshe nga ajo normali, ata quaj kështu, infeksionet e ndryshme, për shembull virusale te femrat, për shembull për qafën e mitrës, HPV viruset, për shembull. Pastaj ekspozimi ndaj disa materieve si që është azbesti, për shembull nëse punojnë njerëzit me azbest, për shembull sëmuren nga karcinoma e mushkërive, gjithashtu nëse se punojnë me ato ngjyrat e theksuara për ngjyrosje, për shembull që janë sëmuren nga sëmundja e fshikës urinare, edhe duhanpirësi gjithashtu më shpesh mund të sëmuren nga kanceri i fshikës urinare. Pastaj nëse punën e kanë të tillë njerëzit që janë më tepër të ekspozuar ndaj rrezeve të diellit, mund të sëmuren nga melanoma për shembull ose nga kanceri planocellular i lëkurës. Domethënë janë më tepër faktorë, kështu që ndikojnë në paraqitjen e kancereve të ndryshme, dhe cili do të paraqitet, varet ajo, varet nga predispozita gjenetike, varet nga imuniteti i njeriut, varet nga profesioni, mandej varet nga niveli i stresit sa është prezent në organizëm, më tepër faktorë. Doktoresha, do të thotë që kanceri gjithmonë është një sëmundje fatale, apo në ditët e sotme mund të flasim edhe për një shërim të mirëfillt të kësaj sëmundje? Që mos jetë kanceri sëmundje fatale,
Gjithmonë themi se njerëzit duhet t'i bëjnë kontrollat preventive. Çka është preventive? Do të thënë kontrollat kur ende nuk kanë shenja për kancer. Me qëllim që të zbulohen ato ndryshime në organizëm qysh në forma shumë të hershme, shumë të vogla, sepse kur kanceri zbulohet në fazë të hershme, shkencërisht është e vërtetuar se trajtohet shumë mirë dhe pastaj edhe pritshmëria nga sëmundja është e mirë, do të thënë ka prognozë të mirë. Nga ana tjetër, në qoftë se zbulohet në fazë të avancuar, atëherë edhe trajtimi është i kufizuar dhe prandaj për fat të keq vjen edhe përfundimi fatal, ta them kështu, i sëmundjes. E tani këtu mund të diskutojmë atë çështjen se njerëzit a i kanë gjithë kohën për shembull të lehtë të bëjnë kontrollat preventive për shembull të sëmundjes, sepse jo gjithkush është i informuar se kur duhet ta bëj për shembull, ta themi ehon e gjirit ose mamografin ose kolonoskopin për shembull. Ose për shembull ta bëj një kontroll të PSA-s të meshkujt, flas për karcinomën e prostatës. Do të thonë për këtë duhet një lloj skrinimi nacional, ta themi, një lloj skriningu kombëtar, që vetë popullet fillohet të edukohet në atë drejtim. Mirë po derisa nuk është zgjedhur ky problem në aspektin shtetëror, ta them kështu, na mbetet që njerëzit të na dëgjojnë neve mjekëve se si rekomandojmë t'i bëjnë kontrollet me qëllim që ta gjejmë kancerin në fazë të hershme. Të flasim pak edhe për çështjen e statistikave. Cilat janë format realisht më të shpeshta në vendin tonë që paraqiten, pra edhe nga praktika juaj e përditshme që i shihni, do të thënë cilat janë ato format më të shpeshta ose incidenca ku është më e madhe? Vendi ynë i ndjekën trendet botërore të rritjes së kancerit, do të thënë nuk kemi ndonjë rritje më të madhe se në botë. Çka dallojmë ne nga bota? Dallojmë në qasjen sa i përket mjekimit të sëmundjeve me kancer. Ngecim, në shumë vende ngecim, sepse nuk mund t'i ndjekim protokollet më të reja të trajtimit, për shembull. Nga ana tjetër, sa i përket shpeshtësisë kancereve për të dy gjinit, nëse flasim, te femrat më i shprehur është karcinomi i gjirit, dhe pastaj vjen karcinoma e mushkërive, te meshkujt është karcinoma e mushkërive dhe pastaj vjen karcinoma e prostatës. Dhe pastaj për të dy gjinit është karcinoma e kollonit. Mandet të tjerët janë më të pakta. Mirë po, vitet e fundit kanë treguar se konsumi i duhanit është aq i rritur në popullsi, sa ndoshta për disa vite karcinoma e mushkërive do bëhet karcinoma numër 1 për të dy gjinit. Për nga prekshmëria flas, sepse për momentin për nga vdekshmëria karcinoma e mushkërive zë vendin e parë në të dy gjinit, për nga vdekshmëria karcinoma e mushkërive zë vendin e parë. Mirë, për nga incidenca, kështu janë të raditura si i thash më herët. Zbulimi në kohë sa është i rëndësishëm që një pacient të themi të shpëtoj, kushtimisht thënë nga kjo sëmundje? Është shumë i rëndësishëm. Zbulimi në kohë është shumë i rëndësishëm për të gjitha llojet e karcinomave. Gjithçka që zbulohet herët trajtohet shumë më mirë. Qoftë në aspektin, domethënë me modalitete të ndryshme. Mund të jetë modalitet fillim kirurgjia, mund të jetë ai paketi sandwich që e themi në onkologji, kirurgji dhe përsëri onkologji, sepse në botë edhe tumoret e vogla shkojnë me trajtim sandwich, domethënë shkohet onkologji, kirurgji, onkologji. Për të gjitha llojet e karcinomave kjo vlen. Prandaj zbulimi i hershëm është me të vërtetë shpëton jetë dhe vërtet është shumë domethënës. Kontrollat preventive janë vërtet shumë të rëndësishme. Cilat janë ato disa nga, le të themi, shenjat ose simptomet që ne i neglizhojmë, na duken shumë të vogla, e në fakt janë një sinjal alarmi për ju onkologët? Shenjat janë të ndryshme. Zakonisht pacientët me kancer ankohen, se kanë humbje peshe, për shembull, ashtu të menjëhershme, diku 10 kg për kohë të shkurtë humbin, për shembull. Pastaj, nëse ka një koll e cila zgjat diku më tepër se 2 javë dhe nuk reagon në asnjë lloj terapie, për shembull. Gjithmonë pacienti nëse e din se është duhan pirës, gjithmonë duhet të mendojë se diçka nuk është në rregull me mushkëritë e tij dhe duhet të shkojë të paraqitet, për shembull, te mjeku dhe pastaj të vijojë te pulmologu, radiologu dhe kështu me radhë. Gjithashtu, në qoftë se te një pacient për shembull ka gjakosje,
gjatë defekacionit, do me thënë. Nuk duhet gjithmonë të mendojë se janë hemoroide. Te ne në popull shumë është, të them shumë aktuale është ai mendimi se kam gjakosje për janë hemoroide. Jo gjithmonë hemoroide shkaktojnë gjakosje. Nëse e sheh një njeri ani se është edhe i moshës së re, do të thënë, ma nuk vlen ajo se karcinoma paraqiten në moshën prej 50 e lartë. Ajo rregull është e thyer. Tani karcinoma paraqiten shumë më herët. Kemi pacientin e fundit mund ta them që kishim 18 vjeçar që kish karcinom të zorës. Që para ta kishte thënë dikush këtë para 20 vjetëve, kur kanë fillu në specializim atëherë, nuk e beson të kërkush se s'kishte në atë ko 18 vjeçarit të të vjetë me kancer të zarës, a o kuptu? Në më thënë, është ullë kufiri shumë. Prandaj nëse ka një gjakosje gjatë defekacionit, ose non-stop pacienti e shef se ka një anemi e cila nuk i dihet atë etiologjia çka e ka, është mirë të bëhet kolonoskopia, është mirë të bëhet gastroskopia, që të hiqet dyshimi se nuk është karcinom. Kjo pastaj le të jetë ajo hemoroid, do të trajtohet, më kupton? Ose për shembull gratë, patjetër duhet të bëhet për shembull strishoja me pap test edhe HPV tipizimi. Në më thënë, kjo janë gjëra elementare, sepse të secila grua e cila është aktive seksualisht, do më thënë, patjetër duhet kontrollohen infeksionet. Kjo nuk do në thosë se kanë karcinoma, mirë po, gjendet në fazë të hershme dhe trajtimi me njerë vazhdon të vijoj. Ose për shembull ta zëm, si e ka emrin kjo karcinoma e lëkurës. Çdo ndryshim që paraqitet në lëkurë, shihet e shohë se ndryshon forma, fillon e rritet, le ta sheh dermatologu për shembull. Mos neglizhohen shenjat, ani se mund të jenë të ri në moshë. Nuk është vërtet, nuk është rregull më mosha. Do të thënë ka shumë risi kohëve të fundit edhe në onkologji, për cilët do flasim pastaj. Po faktorët të jashtëm, për shembull, e keni përmend shpesh në emisionet tona, faktorët të cilët mund t'i modifikojmë, si për shembull mosmarrja me aktivitet fizik, alkooli, stresi, këto si ndikojnë, ushqimi, si ndikojnë? Shumë ndikojnë. Mund të them se pjesën më të madhe e bëjnë faktorët e jashtëm. Ndotja e ajrit, për shembull. Ne mund të themi se gjatë gjithë vitit ne kemi ajër të ndotur. Nuk e di kur nuk është ajri te ne i ndotur, më kuptoni. Ajri i ndotur është faktor numër 1 për paraqitjen e karcinomave, jo vetëm për karcinomën e mushkërive, por edhe për karcinomën e fshikëzës urinare, edhe për karcinomën e gjirit, për të gjitha llojet e karcinomave. Gjithashtu, pirja e duhanit për shembull. Pa marrë parasysh se tani dolën ato cigaret elektronike me duhan që digjet ngadalë, të gjitha janë kancerogjene. Pa marrë parasysh forma se si u jepet konsumatorëve. Duhani është kancerogjen. Alkoholi gjithashtu shkakton kancer, do me thënë, o kuptum ne, edhe kur kemi folë në për emisionet, kemi thënë, ndryshon ajo pirja e alkoholit në mënyrë të moderuar, do me thënë, si thunë asaj për sebeb nga një hera, o kuptum. Mirë po, pirja e alkoholit vazhdimisht është e dëmshme, është kancerogjene, o kuptum. Ose për shembull obeziteti, pesha trupore, do me thënë jo normale, ndikon në paraqitjen e kancerit të gjirit të femrat për shembull, ose kancerit të prostatës të meshkuj gjithashtu, ose për shembull stresi, niveli i rritur i stresit, do me thënë, gjithashtu çka ndikon stresi? Stresi në organizëm e rrit hormonin e kortizolit. Hormoni i kortizolit në gjak, pasi nëse hym tani më thellë të analizojmë, e rrit atë e prisht pH në organizmit. Do të thënë, o kupton, kur prishet pH i organizmit, edhe atëherë qelizat vetvetiu fillojnë të pësojnë ndryshime dhe paraqiten kanceret. Do të thënë, është një mekanizëm më i koklavitur kështu, dhe faktorët e jashtëm shumë zanë vend në paraqitjen e kancerit, ose ushqimet e shpejta, ushqimet e procesuara, fast fooda që të rritë shumë i adhurojnë. Të gjitha ato janë shumë të pasura me kimikalie që janë të dëmshme për shëndetin dhe janë kancerogjene. Më kuptoni, do të thënë gjithçka që nuk është natyrale është kancerogjene. Për fakt të keq tash nuk e di edhe ushqimet që i blejmë, a janë të gjitha të pastërta dhe a janë bio, sepse nëse ajri është i ndotur edhe toka është e ndotur. Do të thënë, pastaj janë zinxhir. Të flasim pak edhe për trajtimin. Cilat janë metodat moderne të trajtimit të kancerit sot?
Kanceri, për të trajtuar, gjithmonë trajtohet sipas protokollave shumë saktë të definuara dhe ato protokolle janë të njëjta, qoftë në vendin tonë, qoftë në mbar botën. Gjithmonë një herë në vit bëhet rishikimi i atyre protokolleve në nivel botror flas dhe qendrat e specializuara që janë për zbulime onkologjike në fund të vitit, për shembull në fund të 2025-s i tregojnë të gjitha ato risit që janë arritur gjatë 2025-s dhe pastaj i japin propozimet e tyre për trajtime që kanë qenë më efikase. Dhe pastaj këto në Evropë të njëjtat domethënë miratohen dhe vendohen gjatë përdorimit praktik, domethënë në onkologji. Vendi ynë mundohet të ndjek këto trende, domethënë lart poshtë, mund të them se në onkologji ndoshta edhe përdorimi i mjeteve mendoj barnave onkologjike është shumë më i mirë nga ndonjë drejtim tjetër, për shembull në mjeksi të them. Mirë po, a ka për të bërë? Po, ka shumë për të bërë ende, domethënë sepse nuk ka fund. Onkologjia është shkencë shumë inovative. Gjithë kohën zbulohen preparate të reja. Nëse përsëri ta përmendi 17-18 vjetëve atje citostatikat jepeshin kryesisht, tani përveç citostatikave jepet terapia biologjike, jepet imunoterapia, do të thënë kemi kombinime të terapive dhe ndryshon gjithçka. Dhe këtu mos keq kuptohen, do të thënë imunoterapia nuk është terapi që ta kuptoj pacienti se është sikur pin vitamin C për shembull, vitamina, dhe nuk ka të bëjë me atë. Imunoterapia është një terapi shumë specifike e cila ka për qëllim që ti zgjoj përgjigjet imunologjike të organizmit, domethënë fakt ta luftoj kancerin nëpërmes të mekanizmave imunologjike. Mirë, po kjo në asnjë mënyrë nuk është ajo që pacientët mendojnë se unë do marr imunoterapi dhe në mënyrë natyrale do ta shëroj kancerin. Do të thënë nuk është mënyra natyrale, sepse edhe imunoterapia i ka efektet e saj anësore, do të thënë është terapi serioze, nuk është se është natyrale e trajtimit kancerit, do të thënë është terapi serioze. Kur jemi këtu tek faktorët e jashtëm, është edhe një thënie që shpesh haset në popullat që kanceri ushqehet nga stresi, që theksuat ju më herët, edhe nga sheqeri. Domethënë sa mban kjo në aspektin mjekësor? Ka disa studime të cilat thuan se glukoza ose sheqeri ndikon në ushqyerjen, ta them kushtimisht të kancerit, si ndikon. Ndikon pikërisht në atë që u thash në ndryshimin e pH-s së trupit. Dhe këtë nuk e bën vetëm sheqeri si sheqer, domethënë si sheqer që përdoret për pije që e pim, jo. Domethënë sheqerin ti e ke në gjithçka. Për shembull në fast food ke sheqer. Në pijet që i blejmë janë sheqerna, u kuptum. Domethënë gjithçka që përmban në vete sheqer të tepruar flasim, inicon ndryshimet patologjike në qeliza. Domethënë kjo është proces fiziologjik. Gjithçka domethënë që është e tepruar me sheqer faktikisht e ushqen procesin patologjik. Kjo është domethënë Kjo është gjeneza, përndryshe nuk është ai vetëm se do e pi çajin pa sheqera, gjitha gjërat tjera do i konsumojmë, di. Doktoresh, në fillim të emisionit e potencuam që përveç profesionalizmit tuaj me pacientët, gjithashtu jeni edhe një mbështetje shumë e madhe, këtë e kemi hasur edhe nga pacientët, dhe që ndikoni sigurisht në vetëdijsimin edhe të qytetarëve. Po kur jemi këtu tek mbështetja, çfarë rëndësie duhet të ketë familja, shoqëria, a duhet pacientët të cilët janë domethënë të diagnostifikuar me kancer të kenë edhe ndihmë psikologjike? Shumë. Pacientët që kanë kancer, vetë natyra e sëmundjes është e tillë që njeriu kur ballafaqohet se është i sëmur nga kanceri, kjo ndikon shumë në psikologjinë e njeriut. Am kuptoni, dhe është e pritur çdo njeri që e merr lajmin se ka kancer në një farë mënyre të ballafaqohet me frikën si emocion, dhe pastaj frika e sjell atë ankthin në vete dhe të papriturën se çka do të ndodh me njeriu, dhe pastaj kjo i sjell edhe sëmundjet e tjera psiqike, o kupton, siç është depresioni. E tash, familja është gjithmonë mbështetje e secilit individ, domethënë unë them ajo qeliza kryesore e familjes, mendoj qeliza kryesore është familja, çdo individ, ja, më kupton. Dhe familja duhet ta jap mbështetjen për secilin antar që e ka të sëmur nga kanceri. Mirë po, jo gjithmonë familja e din qasjen e saktë si ta bëjë te personi që është i prekur me kancer. A më kuptoni? Prandaj, gjithmonë pacientët që kanë vështirësi
në pranimin e gjendjes reale të tyre, patjetër duhet ta konsultojnë psikologun dhe psikiatrin nëse ka nevojë. Jo gjithçka mund të shërohet me psikolog. Am kuptoni, nga një herë ka nevojë të trajtohet, të konsultohet edhe psikiatri, sepse tani ka edhe trajtime shumë të sofistikuara të aspekti psikiatrik, me qëllim që pacientët tonë mos të binë në humnerën psikologjike. A kupton? Dhe nuk është turp të kërkohet ndihmë qoftë nga psikologu, qoftë nga psikiatri, sepse shëndeti mendor kompletohet nëse bashkëpunon psikiatri me psikologun. Dhe asnjëri nuk duhet të stigmatizohet. Për fund, çfarë mesazhi do të kishit për ditën botërore të kancerit? Mesazhi im për 4 shkurtin, ditën ndërkombëtare për kancerin, do të jetë se njerëzit të vazhdojnë t'i dëgjojnë rekomandimet e neve mjekëve, se si t'i bëjnë kontrolla preventive. Dhe përsëri këtu do ta potencoj, çdo grua në moshën 35 vjeçare le ta bëjë mamografinë e parë. Dhe në qoftë se ka pas anamnezë familjare pozitive, ka pas ndonjë tumor benin të mirë të gjiri, këtë kontroll do ta bëjë edhe shumë më herët, edhe në moshën 30 vjeçare ose edhe më herët, varësisht çfarë problemi ka pasur. Gjithashtu, meshkujt, prej moshës 50 vjeçare, minimum them 50 vjeçare, patjetër të fillojnë të konsultojnë urologun për ta matur nivelin e PSA-s, për ta parë shëndetin e prostatës. Djemtë të ri, patjetër nëse shohin se kanë probleme me testikujt e tyre, patjetër të konsultojnë urologun. Gjithashtu, në qoftë se një burr ose një grua, do të thënë një mashkull ose një femër, sheh veten se gjatë defekacionit ka gjak, patjetër të kërkojnë ndihmë te mjeku. Njëherë te mjeku familjar, pastaj te kirurgu, gastroenterohepatologu, ta heqim mundësinë se nuk është hemoroid. Nëse është hemoroid, gjithçka është në rregull, do trajtohen ato, por ta heqim dyshimin se mos jetë karcinom, qoftë e zarrës, qoftë e lukthit. Nëse për shembull ka të vjedhura pacienti, gjithkohon dobësohet, patjetër lukthi duhet të kontrollohet, ose ka një anemi e cila nuk i dihet etiologjia. Edhe te gratë kjo vlen njësoj, nëse kanë menstruacione të zgjatura, të parregullta, ka një anemi e cila nuk i dihet arsyeja, patjetër duhet ta konsultojnë ginekologun. Çdo grua një herë në vit patjetër duhet ta konsultojë ginekologun. Gjithashtu, nëse te gratë, gjithashtu është shumë e rëndësishme, nëse gjatë testit të urinës, në urinë kemi primesa të gjakut, patjetër këto ta konsultojnë urologun, mos vallë ka ndonjë problem me fshikën urinare. Sepse fshika urinare nuk jep shenja kur paraqitet karcinoma. Shenja e fshikës urinare është gjaku në urinë. Prandaj duhet ta konsultojnë urologun për këtë problem, do të thënë mos e neglizhojnë. Am kuptoni? Gjithashtu, çka tjetër haruam të themi, nëse ka një kollitje persistente, për shembull 2 javë ditë, e cila nuk ndalet, a pacienti e din se konsumon duhanin, po qoftë aktive, po qoftë pasive. Ne të gjithë në mënyrë pasive konsumojmë duhan këtu. E din se te ne nuk vlen ajo ligji se ti nuk e konsumosh duhanin edhe rish në hapësirë, apo te ma keq bile, se nuk e pish edhe ekspozohesh në duhan, am kupton? Nëse kemi një kollë persistente, patjetër ne duhet të paraqitemi te mjeku dhe të shohim si është puna me shëndetin e mushkërive tona. Am kupton? Domethënë, mendoj se i përmbledhëm të gjitha ose për lëkurën gjithashtu, domethënë veçanërisht njerëzit që janë më të bardhë për shembull. Patjetër duhet tani nuk vlen ajo rregulla se ne kur të shkojmë në det do lyhemi me kremra me faktor mbrojtës. Jo, tani rrezet e diellit janë të rrezikshme edhe në tetov. Prandaj faktori mbrojtës do e lyejmë edhe në tetov kur jemi në lëkurën tonë, kur ekspozohemi. Ose për shembull syzet e diellit do i mbajmë, patjetër e kemi. Sepse nuk janë rrezet e diellit të njëjta sikur kanë qenë një kohë. Këto do ishin të këshilla kështu praktike, edhe gjithashtu të mban peshë trupore ideale, të mundohen ta kenë peshën trupore ideale sipas gjatësisë së tyre trupore, të jenë në aspektin fizik të jenë aktiv, të praktikojnë aktivitet fizik të rregullt. Kjo është shumë e rëndësishme, domethënë, të ikin ushqimeve të procesuara, ushqimeve të gatshme, të mundohen sa më tepër vetë të përgatisin ushqime nëpër shtëpi, të reduktojnë stresin në jetën e tyre, aq sa munden ta reduktojnë, dhe nëse nuk munden ta reduktojnë, atëherë të njëjtën
ta konsultojmë psikologun, ta konsultojmë psikiatrin, gjithashtu të merren me aktivitete fizike, me sport, le të merren me aerobik, le të lexojnë, le të shoqërohen. Domethënë në një farë mënyre, qasjen ndaj jetës le ta kenë më me përgjegjësi. Doktoresh, faleminderit shumë edhe një herë për gjitha këto këshilla të jashtëzakonshme për të pasur një jetesë të shëndetshme dhe faleminderit që gjithmonë jeni këtu për të kontribuar për qytetarët dhe për shikuesit. Faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve, gjitha të mirat. Faleminderit. Nderuar shikues, kemi folur pra në këtë emision për ditën botërore të kancerit dhe uroj që këshillat, mesazhet nga profesionistja e fushës do i keni parasysh dhe do të jetoni një jetë të shëndetshme, duke pasur parasysh dhe faktorët që bien deri në paraqitjen e kësaj patologjie dhe sigurisht kontrollet e rregullta që mund të parandalojmë ndonjë patologji të tillë. Ne do të takohemi sërish së bashku javën tjetër. Deri atëherë mbetemi me shumë shëndet. Mirupafshim.